Tribuna Ushtarëve, që ndërruan Kosovën, e ndërruan kombin tonë, dhe do t'jem ushtar deri në vdekje i kombit shqiptar. Komandanti nga Tropoja Tahir Sinani e mbajti fjalën. Ai mori pjesë në tre luftra: Kosovë, Preshev dhe Maqedoni. Nga kjo e fundit, kur ishte vetëm 37 vjeçar, nuk u kthye më. Ish oficeri i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, ra zyrtarisht si pasojë një aksidenti gjatë përgatitjes së disa minave të sofistikuara. Është korriku i vitit 2001. Rreth 2 javë para firmosjes së marrëveshjes së Ohrit, që i dha fund luftës mes forcave shërimtare shqiptare dhe ushtrisë maqedone. Prej më se 20 vjetësh, trupi i Tahir Sinanit prehet në varrezat e dëshmorëve në Landovic të Prizrenit. Por kush ishte Tahir Sinani, komandanti i hekur nga Tropoja, si shnjihej gjerësisht mes luftëtarve? Si u përfshi në tre luftra dhe çfarë synonte? Do të rrëfejmë përmes dëshmitarve, bashkëluftëtarve, familjarëve më të afërt, historinë e një njeriu që nuk pranoi asnjë nga pozitat e propozuara pas luftës, sepse ai nuk synonte pozicione, por thjesht dhe vetëm shlirimin e trojeve shqiptare. Do të rrëfejmë historinë e Tahir Sinanit. Në fshatin Gri, rreth 8 kilometra nga Baramcuri dhe fare pranë Bujanit, lindi në majin e vitit 1964 Tahir Mal Sinani. A ishte fëmija i pestë i një familje të madhe me 9 fëmijë, priardhja e së cilës lidhej me një emër legjendar të historisë shqiptare. Familja jonë, po të them që për njës nga babaj, ka qenë i pakëzuar me emrin Mal, nga që ka linë Mal në vitin 1916, kur Malësia Gjakovë zgjidhet nga forcat serbo-malazeze atë kohë, luftën e parë. Kemi një lidhje me Mitë Sokolin, heroin e popullit. Në thëmë, vajza e Micit, se Mici ka lanë vetëm një vajzë, nuk ka trashgu djallë. Është vajza e Micit, ka linë gjyshën tonë, shkurt sa drijen, e cila është gjyshëja ime dhe Tahir një kësishtë. Tahir Sinani e lidhi më një herë jetën e tij me ushtrinë dhe pas shkollës së mesme përfundoi edhe atë ushtarake, pa kilometra nga Tirana, në Zallëherë, në drejtimin e mbrojtjes nga armët kimike dhe biologjike. Në vitin 1987, komandohet të shërbejë në divizionin e Bajramcurrit, një detyrë që e kryen deri në fillim vitet 90, kur si shumë ushtarak të tjerë, për shkak të reformës, detyrohet të largohet nga ushtria. Në 1992, Tahir Sinani bëhet pjesë e policisë së shtetit, ku për disa vjet shërben më parë në zonën e Lek Bibajt dhe më pas në Tiranë. Sipas të dhënave, detyrën e tij e kryen deri në mesin e vitit 1998, kur largohet nga uniformat blu për të bërë pjesëtar i ushtrisë shërimtare të Kosovës. Faktikisht në kontaktin e parë kem pas me Bislim Zurapin si shef i shtabit në atë kohë, me atë ka pas kontaktet e para në Tiranë. Dhe sa bani përgatitjet e
duhura, dhe më thanë, për të hyrë në Kosovë, dhe nga fundi i tetorit, futet në Kosovë, nga Pashtriku, me një grup, dikon 30 sa vete kanë qenë. Prej 5 deri në 7 marsin e vitit 1998, ndodhi në Prekaz, sulmi ndaj familjes Jashari. Por nëse krerët serb menduan se kjo do ta ulë rezistencën e shqiptarëve të Kosovës, ndodhi plotësisht e kundërta. Rezistenca treditore e një familje, sakrifikimi i saj, simboli që lan pas Adem dhe Hamës Jashari, ndezën në mënyrë të pandalshme dëshirën për liri. Radhët e ushtrisë shirimtare nisën të shtohen gjithnjë e më shumë, me së cilve u përfshi edhe oficeri dikurshëm i ushtrisë shqiptare, Tahir Sinani. Tahir Sinani kalon në Kosovë në vitin 1998. Më parë, si pas të dhënave, qëndron në fshatin Pagarush dhe më pas në Divjak, ku ndodhej shtabi i përgjithshëm i ushtrisë shirimtare të Kosovës. Detyra e tij e parë zyrtare ishte të stërviste një njësi speciale të quajtur Arbri. Realisht, kur ai erdhi në shtabin e përgjithshëm të shtërisë lindore të Kosovës, ne ishim moshtarë, në atë kohë ishim 20 vjeçarë në përndarë në për zonat ndryshme. Edhe ne u njoftum nga leadershipin ushtarak se ka arë një e pror i stërvitëm ka Shqipëria. Të ma ngritët morali i pjestarë të shtërisë lindore të Kosovës, edhe ideja ishte që të krijohet një celul e një siti diverzant të vëzhgus në shtabin e përgjithshëm. Tani një diska që akon një lidhë shumëri e shkelqyshme në mes Tahirit edhe ushtarëve të njësis pranë shtabit përgjithshëm, se na kemi qenë si njësi diverzant të vëzhguse në atë ko, do të pjesën dërmuse a i ka bon komplet për veti. E ka pas edhe atë dhuntin psikologjike për mi përgatit edhe mi afru njerëz në kauz me shpirt. Ideja ishte që prej gjitha zonat të luftës, në nivel Kosovë, të shkojnë djemë, majlitarë, që të komandant të hirë të stërvitë, dhe pra të këthejnë e për atë zona, për ta për zhvillu betejat në vendet ku ata kanë qenë caktuar. Stërvitja kryhej në këtë zonë, në malet e Berishës, ku Divjaka, Kleçka e Mëtej, kanë qenë qendrat e organizimit të UÇK-s. Këtu u vendos edhe Tahir Sinani, i cili së bashku me disa krerë të tjerë, ngritën, organizuan dhe stërvitën një sitin special për ndërhyrje të shpejta të shtabit të përgjithshëm. Është një sit që do të merrte pjesë në mjaft aksione të vështira përgjatë luftës. Po, një diçka që ka qenë karakteristik shumë e theksuar për dallim prej të tjerëve, do të një diçka që e ka pasë dhunti, mendoj unë, Tahirin, nështë edhe ashku të ju e rritë në aktivitetin e ti ushtarak mëra në ushtrisë shqiptare, ka qenë se diskutimet kër i ka bon para ushtarëve në aspektin politiko ushtarak, akon i jashtëzakon shumë. Me bo gjatë aktivitetit tonë ushtarak, një shkelje procedurale apo një diçka të kësaj natyres edhe me dalë me qitë para ushtarëve Tahir edhe me ta majtë një diskutim, do të ka bo me qëtërin për dhe. Tahir ishte një njeri në kontaktin e parë mala për shtypjen shumë temperament, shumë entuziast, njeri shumë e vullnet madhra, lisht edhe një atletari i formum. Kemi të sinqerë, në komunikimin ushtarak ka qenë shumë i rrept, ta ma një oficer. Kuptimin e kohes lirë ka qenë njeri të i për i ofert, kështu që ne jemi ndjerë shumë ofert me të. Disiplina ka qenë arma kryesore e tina. Shtu që dhe gjithë ata që kanë punu me to, edhe rreth tina, për njerë ju kanë gjithë disiplines tina. Këto pamje i përkasin 28 nëntorit 1998, festa e pavarësisë e flamurit, në gjirin
e ushtrisë shirimtare të Kosovës në zonën malore të Divjak Kleçkës, para kalimi njësive elit, të drejtuara nga Tahir Sinani, dëshmon me njerë për gatitjen e tyre të veçant, për t'ju përgjigjur situatave të vështira në luft. Neve na ka ndodhë gjatë aktiviteteve tona në beteja me shku të iknu, me Tahirin disa herë, edhe me shok tjerë. Do të jemi kotë sigurët në shta që pjesa dërmuse e jona së mënë më këthy për qëti aksionit, po vullneti akon i asaj natyre. Edhe kjo është një element shumë i fuqishëm që e ka injektu Tahirit të ushtarët e njësisë, po tani ajo për cilë dhe të gjenerata tjera, dhe të edhe ushtarët tjera. Të gjitha ta që e njohën Tahir Sinanin, vë në duke reptësin e natyrshme të një ushtaraku të përgatitur, i cili synonte të nxirrte më të mirën nga trupat. Ai ishte ndryshe nga mjaft të tjerë, që vinin prej një karriere ushtarake dhe që kërkonin për pasoj grada të menjëhershme dhe pozicione të larta në ushtrinë shirimtare. Tahir Sinani synonte shirimin e Kosovës dhe jo pozita për veten. Një e vërtet kjo, që do ta shoqëronte gjatë të tre luftrave. Tahir Sinani ka këtë veçori. Ai nuk ka hyrë luftë si graduar, si oficer, si udhëheqës, si drejtues. Ka hyrë si ushtar. Do të shkojë të luftojë për atëun tim, për vendin tim. Dhe arriti të bëhet një ndër 7 komandant më të mëdhenj të asaj lufte. Tahir Sinani fort mirë e ka mësuar dhe na ka mësuar neve të gjithëve se ka i kohë Shqipëria gjeografinë e vetë. Kështu që ai me betimin e parë që e murë në ushtrinë shqiptare të Kosovës, ke i gatshëm me pranu gjitha detyrat. Me luftën e tia, me përpjekjet e tia, me fuqinë e tia, me profesionalizmin, dhe me trimërinë kuptohet se lufta pa trimërinë nuk bëhet. Kjo është veçoria e tia që realisht është modeli. Është modeli. Mund të them modeli për sot, po edhe për të ardhmen. Se si shkohet në luftë. Kjo është Tahir Sinani. Nëse kjo dëshirë të bësh diçka, nuk bëhet me kushte. Dhe ai zvuri asnjë kusht. Megjithatë, Tahir Sinani nuk ishte ardhur në Kosovë vetëm për të përgatitur, stërvitur, njësinë speciale, por ai kërkoi të përfshihej drejt për drejt në frontin e parë të luftës. Ka qenë frymëzues për tjerët, për shembull, edhe pse na jemi shku në ora 4:30, dikon parafërsisht pak para 5-ve, edhe jemi pozicionu te pishat e Dulës, do dej në ora 10:45, 48, për afërsisht që aty është, dikon vish konvoj që ka pasë me shku për teren të Maliseve se kemi prit ato, do të po s'kemi leviz absolut. Ai ka qenë gjendje me i bindu shtartë kur janë dalë me një vit të zjarit për një pun të saktume, që me bënë në mënyrën më të mirë të mundshme edhe me komandë të plotë. Pikërisht këtu në këtë pikë, në kratë rrugës, u zhvillua aksioni. Tahir Sinani, me një grup ushtarësh të UÇK-s, goditën trupat paramilitare dhe policinë serbe, duke u shkaktuar jo pak humbje. Dhe ky ishte vetëm aksioni i parë, sepse shumë të tjerë do të ndiqtin. Pas rezultateve të arritura në përgatitjen e njësive speciale, e mpas edhe në teren, shtabi i përgjithshëm i ushtrisë shirimtare të Kosovës e emëroi Tahir Sinanin në fundin e janarit 1999, zëvendës komandant të brigadës 122. Këtë pozicion, ai do të mbaj vetëm për disa javë, sepse në muajin mars, emërohet komandant i njërës prej zonave më të shtrira e të vështira të luftës.
Tahir Sinani, u përfshit drejt për drejt në front të parë, në betejat të shumta, nga malet e Berishës në Biraç, në Grykën e Pagarushës, në Blinaj, Saralev e Mëtej. Gjithmonë atë ai udhëhiqesh nga ide idealizmi i thellë që kishte në shpirt. Ishte shumë patriot. Dhe kur Tahir Sinani të kujtoje luftën për shlirimin e troje etnike shqiptare, ai sforcohesh teorikisht, praktikisht, mëndërisht për të vepruar. Kosovo ka qenë ndonë në disë zona, mund të themin në 7 zona. Kanë qenë zona e Pashtrikut, e Drenicës, e Dugagjinit, e Karadokut, e kështu më radhë. Mund kanë qenë disë zona, edhe natyrisht kanë qenë organizim ushtarak, rang brigade, që se cila zonë ka posë batalionit brigadat e veta. Po flasim ndoshta për ta kuptuar më lehtë është mund të flasim me komuna. Ka përfshi komunën e Malisheves, të Therondës, të Prizrenit, të Dragoshit, Trahovecit, gjitha këto komune ka përfshi, do të thotë që ka qenë një territor jashtë zakonisht i gjerë. Ku ka kontrolluar zona Pashtrikut, ku ka qenë komandant Tahir Sinani. Ndoshta ka qenë edhe ajo ndjesia se një epror i armatës shqiptare është me neve, është ka qenë një frymëzim i jashtëzakon, shumë, po kupton, mirë, po ai ka ditë me ndërthur, me lidh, artin ushtarak, me atë aspektin psikologjik të ushtarit me gërshëtu qashtë mirë, si nuk di me bëdhe një klasim dytë. Po, ke mund të avresh që është fillim dhe mund që ka qenë një njeri jashtëzakonisht me vëllet madhë, një andetari madhë, një njeri shumë i ashpër, natyrisht edhe në raport me, pa diskutim me armikun, shumë i afërt me ata që kanë qenë luftarë, të fort edhe të zet, po natyrisht ka qenë i ashpër edhe me ata që kanë qenë pak frigacak, po edhe dezerter në ndryshëm e tjera të jashtë që lufta i ka pasë gjithë për fatkeq. Duke qenë komandant i një zone të tillë kaq të rëndësishme, Tahir Sinani bëri një riorganizim të njësive luftarake, madje duke u dhënë atyre një karakter edhe më sulmues në terren. Ai ishte vetë në front dhe, si shton bashk luftëtarët e shumt, gjatë kohës kur drejtoi, luftimet ishin thuajse të përditshme. Mbrojtja e civilve të detyruar të largoheshin nga sulmet e ushtrisë paramilitarve serb ishte një tjetër mision i vështirë. Qindra mira të tillë u vendosën në zonën e maleve të Berishës, Malishevës, Selinës e Mëtej. Zona e Pashtrikut përbënte shtyllën kurrizore, qoftë në angazhimin ushtarak, ashtu edhe në atë të shpërnguljes së njerëzve të thjeshtë, nënave, gjyshërve, fëmijëve fare të vegjël. Tahir Sinani u kujdes për të dyja, edhe pse situata sa vjen e rëndohet. Kom qenë ofër ti, kem qenë me të në bashk, a i gjdo ditë ka qenë i gashmë edhe t'ju pri, edhe t'ju bashkan gjitë e shokëve të luftës. Tahir Sinani ka qenë me një disiplinë të madhe, me një taktikë shumë të madhe në luftë, edhe me një guzim të jashtëzakonshëm. Shtu të gjithë ata të cilit ishin ofër ti, kanë po tjetër guzim. Tjetër vullnet. Për herë parem të akuar me Tahir Sinani në një stërvitje treguse në Tropoj, që zhvillohesh në kujdes në e komandës të divizionit të Barëncurit. Në një stërvitje treguse, ku dëgjova fjalë të jashtëzakonisht mira për të si oficeri përgatitur në njohje në nërmatimin dhe zbatimin e taktikës vogël, ushtarë skuadrë të kompani. Ndërsa në luft, me Tahir Sinani jam njohur para se fillon të beteja e Koshares më 9 prill. Do thot, aja pjesa e karakterit të mrenshëm nuk ja ka leju me thonë unë e kom qëtë pozicionë dhe përdu me nejtë në bozë, këtu dhe slëvizi. Po ka po sef me prek, vijen e zjarit aty ku ja jep një këshilë ushtarit, aty ku e ndihmon ushtarin, aty ku e ndihmon aktivitetin. Janë të njohura aksionet e Tahir Sinanit në zonat e Malishevës, Suarekës,
grykën e Lapushnikut, Rahovecit e Merav, si komandanti i zonës operative të Pashtrikut, roli ti në mbështetit e operacionit Shigjeta, mbetet madhor. Po kështu, një ndërbetejat më të ashpra, mbetet ajo e Celinës në 26 dhe 27 majin e vitit 1999. Trupat e drejtuara nga Tahir Sinani, në bashkëpunim me brigadën 124, Gani Paçarizi, arritën deri në luftë trup me trup, me ushtrinë serbe. Tahir Sinani ishte sërish në front të parë. Ai bëri veprime të jashtëzakonshme, sepse i era pjesë që të ketë edhe frontin e Pashtrikut në lidhje me veprimtarinë e tij nga brenda, që ishte akti i fundit i ndeshjes me serbët dhe ishte periudha kur forcat serbe u përqendruan më së shumti në këtë zonë. Për arsye se duhet të ditë, në muajt e fundit forcat serbe u përqendruan kryesisht përballë Koçarës dhe Pashtrikut, asaj që quhet operacioni Shigjeta i luftës qendrore të Kosovës që filloi nga kufiri me Shqipërinë. Ishte një pedagog që dinte të ushqente dhe të jepte luftëtarët ato që i duhej në luftë, si nga pikpamja e përdorimit të armatimit, ashtu dhe në zhvillimin e veprimeve luftëtare në terren. Por këto i bënte duke treguar shembull personal gjithmonë. Mirë po, aja shifet që ka pas një vrull të jashtëzakonshëm për punën edhe aktivitetin ushtarak. Aja ka thonë disa herë, mu më intereson shqiptarët me imbulu një flamor. Nga 26 maj, në emrin e koduar Shigjeta, për plot 2 javë, ushtria shqirimtare e Kosovës zhvilloi një ndërbetejat më vendimtare të saj, atë të Pashtrikut, me mbështetje nga NATO, por edhe divizioni Kuksit. UÇK e theu ushtrinë serbe, duke detyruar të tërhiqet. Pjesë e luftimeve me skrerve më të lartë të ushtrisë shirimtare të Kosovës ishte edhe Tahir Sinani. Gjithçka përfundoi në 9 qershor 1999, kur Serbia u detyrua të firmosë marrëveshjen e Kumanovës dhe të largoi menjëherë të gjitha trupat e rregullta dhe paramilitare nga Kosova. Pas bombardimeve të dendura mbi Serbinë, në 12 qershor në Kosovë, zbarkuan edhe forcat e këmbësorisë së NATO-s. Kudo nis festa. Në këtë fotografi dallohet komandanti Tahir Sinani, teksa hyn fitimtar në krye të trupave në qytetin e Prizrenit. Në paradën fitimtare të shtatorit 1999, organizuar në Prishtinë nga ushtria shërimtare e Kosovës, Tahir Sinani mbajti edhe një fjalim të rastit që ende edhe sot mbetet drithërues, për vetë mesazhin që përcjell, por edhe faktin se ai qëndroi deri në fund asaj që besonte. Jam komandant i aty në ushtarëve që ndërruan Kosovën, ndërruan kombin tonë, dhe do t'jem ushtarë deri në vdekje i kombin shqiptar. Tahir Sinani e ruajti pozicionin e tij si komandanti i zonës operative të Pashtrikut deri në momentin kur UÇK u kthye në trupat mbrojtëse të Kosovës. Aso kohë jetonte në Prizren, ku ishte zhvendosur edhe familja e tij. Pak është folur, por Tahir Sinani kishte 3 fëmijë, 2 vajza dhe 1 djalë. Faktikisht mbajmën shumë pak. Edhe diçka që mbajmën më qartë, as si thon, ka qenë ditëlindja ime e 5, të cilën e kemi festuar bashkë këtu në Prizren kemi qenë. Që në atë moshë normal mbajmën më shumë. Ajo është e vetmja që mund të mbajmën më qartë, zi.
ti matë. Po thonë, dhe pas asaj normal nuk mbajmë më asgjë. Po, ka ngelur disa fragmente që s'harrohen, po ndoshta edhe duke kujtuar gjithmonë, ngelet po ai ushtaraku, që njohin të gjithë, atë e kam në mendje, një njëri që njohin të gjithë të fort, po për mua ka qenë një baba shumë i mirë, mbaj mend atë ditë kur kthej nga puna, mënyrën se si trokiste në derë, kishte një të trokitur karakteristike që ne ta kuptonim që ishte babë dhe të tre vraponim të dera. Prej atëherë, e vogël isha, por më pat lënë një blok ku mi pat shkruajtur disa këngë, mundoj të mësonte këngë të ushtarëve, ato që këndojnë bile ushtarët, bile është një sekuencë filmike që i frymëzon të ushtarët për të vazhduar drejt qëllimit të tyre. Mundoj që atëherë të më brumoste pjesën e atë dashurisë me këngë, me vargje. Është, nuk e di, është diçka që nuk e përshkruaj dot me fjalë faktikisht, sepse e shoh dhe është i njëjti imazh si që ishte në atë kohë, i njëjti imazh që më ka mbet që në atë mosh, por që shpesh herë e shoh me ato fotot me buzëqeshje që gjithmonë është një inspirim, gjithmonë është diçka sikur më thot të vazhdoj, të ecë përpara e me radhë. Ka qenë shumë e vështirë, sepse isha një moshë shumë të vogël, kushtet nuk ishin as pak të favorshme, që ne të rriteshim me gjithë të mirat, plus që mamin nuk është se ishte në punë, kushtet ekonomike ishin goxha të vështira, dhe po falë Zotit, nuk është se na la vetëm, kishim gjaxhallar të afërm që sa do pak ne erdhëm këtu ku jemi. Taj Sinani ka bo një jetë shumë thjeshtë, një jetë shumë modeste, i përkoshtuam shumë për familjen e ti, ka pas kontakte me shumë, me ata që ka besu më shumë, ti nuk ka pranuar në asnjë moment ta kesh përdorur pozicionin e vetë, të përfitoj për interesat vetë personale, këtë ka pas të merë dhe nuk ka desht të bisedoj në drejtim për përfitime personale. Materia taj s'ka egzistu. Fitimet personale ose jetë a lukëse nuk ka egzistu, a ka qenë shumë modest, dhe me thonë me një modesti ta më një me tiparet një shqiptarit, pashtë si duhet. Pas lufta, pas taj e vurin detyrat të ndryshme. Nuk dua të analizoj si qështjet, jam apo si jam i knaqër me trajtimin e tia pas lufte. Por, ai erdhë një moment që nuk deshi ma të ketë detyra funksionale në radhët e të mëkas që u kryu në atë kohë, sepse i buri vetës një detyrë tjetër, detyrën për shku dhe për të luftu në Kosovën Lindore. Shumë bashkëluftëtarë, për edhe qytetarë të Prizrenit, e kujtojnë Tahir Sinanin pas përfundimit të luftës së Kosovës. A i bënte një jetë të thjeshtë, nuk kërkon të vëmendje, dhe i përkushtohi detyrave të reja. Në vjesh dimrin e vitit 1999, u vendosje Tahir Sinani të punonte në ngritjen dhe organizimin e shkollës së doktrinës dhe stërvitjes. Emrimi i tij kishte një rëndësi të veçantë për t'i dhënë baza edhe më të forta kthimit të UÇK-s në trupat mbrojtëse të Kosovës. Por pozicionet nuk ishin për Tahir Sinanin. Ai u përgatit për një tjetër luftë, atë të UÇPMB-s, ushtrisë shqirimtare të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Që prej nëntorit të vitit 1999, Tahir Sinani krijon lidhje të ngushta me krerët e UÇPMB-s dhe vendos që t'u bashkohet. Madje sipas të dhënave, hyrja e tij në Preshev ndodh në një datë
fort të veçantë. Në atë kohë, vinin ca shokë nga Përsheva, jo, pjesë, muj me përmenë Shefqet Muslion, dhe me thonë, që di me net tërë arishin pa gjumë atë të planifiku se si, se qysh, edhe gjithë armatimi, pjesë dërmuse, armatimit ka shku nga zone Pashtrikut, ose nga Përzeveni. Tahir Sinani erdhi natën 9, 9 dorë për pikërisht ditën e flamurit. 28 9 dorë për ditën e flamurit u futën me një fshat Stublin. Po Sinimi ishte ta folëm drejtën bashkimi me Kosovë. Sinimi jonë ishte i gjemve të luftës të bashkohemi me Kosovë. Çdo Bigrad u deshke për me bo komandantin pikërisht o konë Tahir Sinanin mesin e tinve. Ka pas disiplinën, pikë sparit vuhët disiplina në atë strukturë. Që për hyrje së ti në 28 nëntor 1999, Tahir Sinani ka marrë pjesë në një aksion kundër forcave serbe, në fshatin Konçul, rreth 11 km nga Bujanovci. Është aksion i parë, i realizuar në form të organizuar në Lugin, apo Kosovë Lindore, si shnjihet ndryshe. Ma ashtu ka qenë pjesa e unifikimit shqiptarëve në atë pjesë, që ka qenë edhe një sfidë vetit, faktikisht, deri sa morë një forum ushtria shqiptarëve për Medvegjë, Përsheve, Bujanovci. Në bashkëpunim me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqirimtare të Preshevës, Medvegjës e Bujanovcit, Tahir Sinani ndihmoi përgjatë vitit 2000 në organizimin e strukturave ushtarake, madje mori pjesë edhe në mjaft aksione të tjera kundër forcave serbe. Nuk u deshën shumë kohë që ai të njihej gjerësisht mes luftëtarëve si Tahir Presheva. Tahir Sinani nuk ka qenë i lumtur me pushu. Çdo herë ka kërku shumë e më shumë, ka kërku aksione, ka kërku detyra më të rëndësishme. Ka pas aksione të shpejta dhe aksione ka da shumë. Çdo herë ai konë Sinimi tina veç aksione. Gjitha armët i ka përdoraj. Armatim të rëndë, mërtaja, zolla, ideja atina ishte vetëm bashkimi i trojeve shqiptare, as ma pak, as ma shumë. Me presionin e fortë të ndërkombëtarve, krerët e UÇPMB firmosën marrëveshjen e Konçulit në 20 maj 2001. Ajo i dha fund konfliktit dhe imponoi çarmatimin e tyre. Në fakt, shumica dërmuese e pikave që parashikonte kjo marrëveshje nuk u respektuan kur nga Serbia. Pas përfundimit luftës Lugin, që për mendimin tim nuk ka qenë i kënaqur me ato marrëveshje që bën atë kohë në Lugin, ka qenë shumë entuziast edhe ka qenë shumë i vendosur që të vazhdoj luftën dhe betejat edhe në trurin tonë në Maqedoni. Pas kthimit nga Lugina e Preshevës, Tahir Sinani ka vjuar punën e tij në Akademinë e Mbrojtjes të Kosovë si komandant i nën oficerëve. Ai ka marrë pjesë në aktivitete të shumta, ku gjithmonë ka theksuar faktin se nderimi i dëshmorëve, përkujtimi i denjit tyre, është guri i themelit për të ndërtuar të ardhmen e një Kosove më të fortë. Për disa kohë Tahir Sinani qëndroi në detyrën e tij në Akademinë e Mbrojtjes, por me sa duket, ashtu siç kishte ndodhur edhe më parë, puna e zyrës nuk ishte për të. Sërish Tahir Sinani nuk qëndroi. Pas Kosovës dhe Luginës e priste lufta e tretë, ajo e Maqedonisë. Do të ishte etapa e fundit e një ushtaraku që gjithçka ia kushtoi trojeve shqiptare. Për një kohë jo të shkurtër, Tahir Sinani u vendos në Kukës, ku ka nisur përgatitjet së bashku me shumë luftëtar të tjerë për të hyrë në Maqedoni. Sipas të dhënave, ashtu siç edhe në kohën e ushtrisë qirimtare të Kosovës,
baza kryesore është ajo e Sulejman Kovacit. Një tjetër pikë ku ata janë ndalur ka qenë edhe në fshatin Radomir, tek familja e Islam Ahmatit. Ka fillu përgaditjet, ka fillu kontaktet, kemi qenë vazhdimisht bashkë në kontaktet që ka zhvillu, po më vazhdimisht pozicionit edhe obligime tjera që kisha dhe unë, edhe naturisht ka përgadit armatimin shok që ka besu mas shumë të në shtate e ti, që ka pas edhe në Luginë Preshevës edhe në Kosovë, edhe me ta ka marshu drejt Macedonisë. Prej Prizrenin Kuks, prej Kuks e në Korab, dhe kemi bërë organizimin e Brigadës 116, cilin fillimisht e kemi mbru me emrin e heroj Gjim Gostivari, pastaj me rami në komandant Tahirit, Brigada 116 ka marron emrin e ti. Ai do shkonte, nuk kishte rrugë tjetër, ajo ishte rruga e ti. Ai do shkonte, po ti ishte gjatë do shkonte dhe mejt 4, mejt 5, mejt 10. Ai do shkonte, sepse ishte përcaktuar se i tjetë. Ishte përcaktuar se i tjetë dhe nuk e gjente do të rrugën për të kësut e shpje ma. Janë disa ndjenja që të marrën me vete, Marin. Tahir Sinani në Macedoni u vendos në krye si komandanti i Brigadës Gjem Gostivari, një ndër figurat më historike të këtyre anëve, dhe që ishte përplasur në betejat forta me serbët, që para luftës së dytë botërore. Në të njëjtën kohë, ai nisi organizimin e zonës operative të Gostivarit, duke të rrequr pas vetes disa ndër luftëtarët më të njohur në radhët e UÇK-s dhe UÇPMB-s. Zona mes maleve të Korabit, fshatrat Tanush, Grekaj, Nistrov, Bibaj e Merad, u kthye në pikat më të rëndësishme të brigadës, e cila synonte të shtrinte kontrollin e saj në Mavrov, Gostivar, Dibër, e më pas në të gjithë Maqedoninë perëndimore. Janë disa sulme të drejtuara prej Tahir Sinanit, ku trupat maqedoni janë thyer, siç është rasti i betejës në fshatin Rimnic. Sipas dokumentave, trupa ushtarake maqedone u zgjesua plotësisht në të fshat, jo larg kufirit shqiptar dhe qytetit të Dibrës së Madhe. Tahir Sinani pati një rol thelbësor dhe të njohur gjerësisht edhe në organizimin e ushtrisë çlirimtare kombëtare, siç ajo njihej. Hera e fundit që kemi fol me babin para se të vdiste ka qenë me 24 korrik, ka qenë ditëlindja e motrës, edhe atëherë i kemi dëgjuar dhe zërin për herën e fundit. Jemi në fundin e korrikut të vitit 2001, pak ditë para firmosjes së marrëveshjes së Ohrit, që do të jepte fund zyrtarisht luftës në Maqedoni. Tahir Sinani, së bashku me luftëtarë të tjerë, ka objektiv të minojë një zonë të gjerë, përmes të cilës të pengohet çdo përparim dhe mësymje e ushtrisë maqedone drejt hapësirave të caktuara të Gostivarit. Por në 29 korrik 2001, teksa përgatit një minë të sofistikuar për këtë aksion, ndodh një shpërthim i papritur, i cili rezulton vdekje prurës për të dhe disa bashkëluftëtar të tjerë. Unë e kam marrë vesh në dasë. Momentin që jam futur në një dasë, aty, të familja në zirë kryeziut më tonë të dy nipërit e vetë, për një ditë, aty më ka komunikua, dhe më thonë, fillimisht, një plagosje letë. Ju kom kërkua aty në që më thanë, nëse është vra, më thoni, që jam i përgatitur edhe për atësën luftësht. Me njëherë jem ngrit nga dasma, e u këmëru dasma, aty një dhe jem ngrit nga dasma, dhe kam shkua të vendin gjarjes. Kishin marrë një kontingjent të minave të sofistikume të kohës, dhe me thanë që ishin me telekomanda me këshu. Në momentin e përgatitjes tyre, një moment caktuar, aktivizojnë padashje. Dhe me thanë, edhe aty ngelin 5 vetë, të i jemi 4 shumë. Ka qenë një lajmë shokus për neve, natyrisht, duke njoftë aftësinë e Tahirit, duke njoftë që i duhe edhe Kosovës, edhe Shqipërisë, edhe vende tjera, edhe për kushtimit të i, natyrisht, ka qenë një lajmë të merus për neve. Vesh Tahir Sinanit, nga shpërthimin betën të vrarë, edhe Nasser Ademi,
Hyre Emini, Brahim Ademi dhe Hisa Fazliu, komandanti Tahir Sinani, ishte vetëm 37 vjeçar. Kam kuptuar që sa do vite kalojnë, sa do rritesh, mungesa e ti ndjehet në çdo moment, sidomos momentet më të bukura, por dhe ato më të vështira, normal, se njeriu kalon në disa faza të jetës dhe në çdo fazë që kam kaluar, në çdo hap që kam hedhur, gjithmonë e kam ndjerë mungesën e ti. Ndjehem tepër mirë me anën e bashkëluftarëve të babës tim, të cilët njerëzit më të thjesht e kanë respektuar, e kanë nderuar gjithsesi aq sa mundet. Edhe s'më kanë harruar. Më së paku, të paktën, kanë trokitur në derë. Edhe është bërë ai respekti në ato mundësitë e tyre. Ndërsa për anën tjetër, për shtresat të tjera, rrallë, mund të nëmërojnë me gishta. Adheu, dhe kombi, ka për obligim të nderoj. Po për fatë keq, në krye të drejtimit politik të Adheu dhe të kombit, dalën shtetarë që janë papërgjeshëm. Që kanë kënd vështrimi deri tek zyra e partisë. Dhe që nuk arrin kur të bëhen udhëheqës të popullit. Nuk e kuptoj pse. Unë, po t'isha president, deri më të madh do të bëhen njerëzve që kanë sakrifikuar për popullin për kombin. Në radhë të parë duhet vlerësojmë ata që luftojnë për atë për komb e për popull. Nuk e di, nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj. Po, dini gja, që populli ka qenë shumë dashamirës. Populli ka qenë shumë dashamirës, të më thamë. Qeveri tona, si çdo punë që e lanë pak, si ashtu, sigurisht nuk e kam qartë se pse. Pse, po, kjo është e vërteta. Faktikisht, dëshmori i kombit e kam marrë në vitin 2004 nga shteti shqiptar, 3 vjetë pas rënjes, dhe sa në Kosovë e kam marrë në vitin 2018. Kjo fotografi i përket fundit të vitit 1999, kur me bashkëluftëtarë të tjerë, komandanti Tahir Sinani vendosi Landovicën si vendin jo larg qytetit të Prizrenit, ku do të ngrihej një varresë për dëshmorët. Në 24 maj të vitit 2002, trupi i tij, që deri atëherë prej në vendin e rënjes, në Tanush të Maqedonisë, u soll këtu, ku kryhet ceremonia e rivarimit mes bashkëluftëtarëve të dikurshëm. Komandanti Tahir Sinani, drejtuesi i fortit tre luftrave, la pas historinë e njeriu që nuk u tërhoq kurrë përballë asnjë vështirësie. Ai kurrë nuk kërkoi asgjë, nuk kërkoi pushtet, as karrige, as grada, por thjesht dhe vetëm të punonte dhe luftonte për kombin e tij. Dhe këtë e bëri me nder deri në ditën e fundit. Për Tahir Sinanin ka ende shumë për të thënë. Ne sollëm një pjesë të historisë së tij, të sakrificave, të gjithçkaje që ai ja kushtoi trojeve shqiptare. Nuk kërkoi pozita, nuk kërkoi asgjë për veten e tij, por ja dha jetën lirisë. Ne do të vazhdojmë të sjellim histori të tilla, të figurave që krahasuar me kontributin e tyre, për fat keq në Shqipëri njihen ende shumë pak. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.